Florim, cilët janë tre poet shqiptarë më të mirë, sipas teje? Tre poet të letërsisë shqipe më të mirë, sipas meje, janë Lasgush Poradeci, Dritëro Agolli dhe Ismail Kadare. Rri me shëndet. Që sot një vend i huaj më ka thërritur pas. Vënite motër buzën e mos e bëj më kas. Nga botë e lumturisë vështro në sytë e mi, me shpirt të zemëruar e plot me dhembshuri. Po pse kaq ëndrr e bukur më s'lumturovi dot? Përse ma njum qipallen kjo valle pikash lot? Tani shëndenë e fundit kam dashur të ta fal, por si një perëndeshë afromu dal ngadalë. Me flokë përmbi sup, me rrobe gjer përdhe, do të pushtoj ndër kraha me një magji të re. Ta dish se sa asht i valë ky mall që po më tret, se sa më pate dhemshur, ta dish me të vërtetë. As eja, eja në zjarr të gjirit tim, vrapo si fill rrufeje, shkëlqe si vetimë. Ma ndrit me një të parë fytyrën që mu m'vrejt, Më shih me sy pëllumbi në zemër drejt për drejt. Të ritë e zemrës sime greminë pa kufi. Si do t'i mbushje anët veç ti, ah, vetëm ti. Se si do të më rritej ndërkohë paskëtaj, një yll përjetësie drejt që nga fund i saj. Që sot mjerim i vjetër në shpirt m'u përtri, po ma zemron të pritme një fat shumë më i zi. Dhe ah, e desha veten prej teje ta kem plot, kjo dashuria jonë do ndriti më të kotë. Vrapo me hap të lehtë e mos u ndal aspak, ta nisim duke pushuar mërgimin zemrak. Të qajmë shoqi shoqin së bashku që të dy, të puthemi në flokë, në ballë dhe në sy. Sa dhemb mërgimi larg që do na lerë pas, më pranë njëri tjetrit të dehemi në gaz. E sa t'jemi dehur në gaz e lumturi, ma hidhur të na dhembi largimi jonë i zi. Sepse ky malli jonë më s'pati shëmbëllim, Se na është vaj një këngë dhe kënga një ëndrrim. Paç malli e pa të sosur, pa njomë kurrkund, siç ish, siç do t'jetë, një dashuri pa fund. Thirrja e vendlindjes. Qyteti im. Më lidhin me ty lindja dhe vdekja. Asnjë nga fisi im s'ka vdekur në qytete. Varret i ka në brigje e lëndina, në fshatra. Frymën s'e dhanë në apartamente, e dhanë maleve, e dhanë tek vatra. I pari që vdiq në qytet nga fisi im i vjetër, ka qenë im atë, njëri nga pleqtë e rreptë. Dhe ata që lindën nga fisi im për herë të parë në qytete, janë fëmijët e mi. Tani mund të them se këtë qytet e dua si vendlindjen time dhe jam i bindur për këtë që them. Nga ky fis filloi gjenerata qytetare udhëtimin. Përshëndetje gjeneratë, vajza e djem. Po përsëri në dyshek i shtrirë natën në gjumë, gurgullimën e lumit të vendlindjes e ndjej. Dhe nga pylli e shkëmbi i murrmë, boriga e kaltër më thërret. Këtej, këtej. Dhe ndoshta fëmijët e mi në mos njëri, tjetri atje mund të ngrejnë një shtëpi të bukur. Dhe unë këngëtari, i moshuari, i vjetri, t'i ndjek pas siç ndjek njomzaku një flutur. Dhe kjo s'është shenjë e kthimit pas a regresit. Kjo është dëshira e njeriut të vërtetë, që mund të niset nga gjiri i qytetit, ku shkëmbi e guri e ftojnë t'u japë pak jetë. Buzëqeshje mbi botë. Gërmadhat e reve po shtrihen pa kufi. Shtylla, blloqe ajri të rrëzuara, shkretëtirë. Poshtë reve bota nën drithëra dhe gjaz jeton. Në horizonte rrënimesh, resh të hirta. Fluturoj mbi Evropë, mbi qytete të mëdha, qytete të moçme që tundin në erë kulla, kambanore, kryqe të bardha. Si qime të thinjura që kurrë s'janë prerë. E vjetër është bota, e paharruar. Kaq shumë akoma duhet bërë. Nga pisllëku i vjetër për ta pastruar, për ta rilindur të pastër, të tërë.